Një botë me plot argëtim, protagonist i hynë është djaloshi i vogël Pokojo. Në çdo episod, Pokojo do të zbuloj gjëra të reja, bashkë me miqtë e tij më të mirë. Bëhuni pjesë të aventurave të Pokojos, dhe të argëtoni pafund me të. Pokojo, çdo të shkonte të diel, mund të na ndiqni në kanalin e YouTube ALBToons. Na ndiqni.